Në të tovë ka votua lideri PDSH-s Mendu Saçi. Në prononcimin e ti për media, kryeja e PDSH-s ka folur për disa parregullsi në vendet e caktuara votimi. Megjithatë, ai ka shpresuar në zgjedhje të lira dhe demokratike si para kusht i një të armeje më të mirë. Pres që këto zgjedhje të janë korrekte, demokratike dhe fair, më të mira shumë për zgjedhjet të kaluara presidenciale që ishin të përsjelluna me një atmosferë dhe të rësni tërsisht jo demokratikë. Vazhdojmë të kemi problemet e vjetra në disa vendet, vjetra ku oponenti politik tenton me çdo kusht që të ketë votim familjar, grupor, një njeri për shumë njerëz, megjithatë ata kanë vështirësi. Ata vendet do të prishen nëse tentohet edhe më të tjerë kështu të votohet. Pres ndryshime, freski dhe një qeverisje shumë të mirë për të ardhmen.